Gëzohuni me ata që gëzojnë. Fort lumturin, Petër të nderuar, i robësat i hishëm, populli i zgjedhur i Perëndis, dita e sotme është një krem të veçantë sepse si sot, 28 vite më parë, hiri Perëndis nëpërmjet dorës së beguar të kryebiskopit të lumur Anastas ju dorëzoi juve në gradën episkopale. Ngjarje të tilla janë shumë domethënëse, sepse nëpërmjet arsimësisë së gradës episkopale garantohet ekzistenca e kishës së Krishtit në tokë. Në ato vite të vështira, ku gjithçka ishte rënuar dhe shkatruar nga dara hekur e regjimit totalitar, ju morët përsipër një balë jo të lehtë të pranorit një fërhol sakrifice dhe vetë mohimi për dashurinë e Krishtit së Krishtit. Është shumë e rëndësishme për të gjithë ne që të kujtojmë vitet e para, se si ato ishin me të vërtetë, sa i rëndë që kryti i Krishtit pas lujisë ateiste, që nuk i kurseu as muret e tempujve të Perëndis, sakrifica, mundimi, djersa, vetë ofrimi, durimi, lodhja, orët e gjata në punë dhe studim, shërbesa dhe liturgji dynore, si dhe baritimi i Grigjes ju kanë ditën dhe sprovuan, duke treguar se kryti i Krishtit pranohet kur kryti i Krishtit pranohet me vullnet të lirë, ai thret një burim gëzimi. Një gëzim të tillë edhe ne sot po e bashkëndajmë ju, duke bashkë me shëshuar në drejtimin tuaj e pjesëmarrjen e popullit të Perëndis dhe dashurisë i gjithë atyre që ndodhin larg për arsye të ndryshme, me lijoni që u shpreh përsërisht vite të gjata, të beguara dhe me shëndet të mbushura me hir Perëndie, jo vetëm për ju personalisht, por për të gjithë krijën e Krishtit, për lavdinë të Perëndis vjalik për shumë vjet po kryesor, me përgjësi udhim të djathtën tuaj. Falenderoj Erësi Ignatin për fjalët e ngrohta dhe çdo përvjetor në kishë është një pjesë e historisë tonë e të gjithë kishës. Në këtë kishë para 28 vjetësh, kryebiskopi Anastas së bashku me mitropolitin Ignat dhe mitropolitin e Filadelfias Melitonin më dorëzuan mua si episkop dhe pas disa ditësh u frunzova në Korçë. Por përvjetoret nuk janë çaste thjesht lavdije. Përvjetoret janë një thirrje, një kujtesë se për çfarë Zoti na ka thirrur ne, e duhet jemi gjithmonë të përulur, jemi gjithmonë të devotshëm, e të përpiqemi që ta përhapim dritën e Krishtit në këtë vend që ka aq shumë nevojë për këtë dritë. Pa këtë dritë nuk mund të ketë dot paqe, sepse paqja e vërtet vjen gjithmonë nga Zoti. Në këtë ditë shenjtë, të doja të uroj të gjithëve që festojnë gëzuar dhe për shumë vjet.